Dua t'ju informoj se tek Airline, ku paga startonte me 1400 euro nga 1 marsi, ende ka vende të lira për të aplikuar. Pra, thjesht aplikoni në këtë mail të cilin e kam lënë unë këtu tek videoja dhe bëhuni pjesë e një ekipës në të cilën jam edhe unë ndër vite që kur është hapur, pra prej me themelimin e Airline-it në Maqedoni, edhe unë jam pjesë e PR-it të kësaj kompanie dhe pjesë përbërëse e saj. Është një kompani që me të vërtet të ofron shumë kushte të mira të punës edhe orar fleksibël, i cili është shumë i shkurtër, edhe pagat e mira plus bonuse. Dikush arrin rrogën edhe shumë shumë herë më të madhe, krejt varësisht sa je i zgjuar. Në qoftë se e din gjuhën gjermane, italiane, frenge, po edhe shqipe, serbe, maqedonase, pra me shumë mundësi është. Thjesht duhet të jeni elokuent. Po ajo që më pëlqen më shumti te kjo kompani është se jo të gjithë personat kanë karakter, secili prej nesh ka karakterin e tij, edhe ja përshtatin karakterit të personit profilin në të cilin ai do të punoj. Kështu që ju duhet vetëm të aplikoni, më pas menaxherët e bëjnë përzgjedhjen tuaj se për ku jeni ju, për cilin profil, sepse ka firma të ndryshme të cilat ato i menaxhojnë, edhe ju e zgjidhni atë që ju përshtatet juve më së miri.